Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Spektri. Jemi sot në intervistën ekskluzive me ish kryetarin e Unionit të Studentëve të Luginës së Preshevës në Prishtinë me Leotrim Edibin, i cili posaçtë tërhequr nga posti i kryetarit, ku sot ndër tjerash do të flasim për shumë çështje në lidhje me problemet e studentëve, rreth gjendjes së Unionit, si dhe rreth aktiviteteve të cilat janë realizuar nga ky Union. Si dhe do të mësojmë ndër tjerash edhe arsyeën e dorëheqjes së tij. Fillimisht ju uroj mirëseardhje. A mund të na tregoni cilat janë problemet të cilat i hasin studentët e Luginës të cilët studiojnë në Kosovë? Atëherë nëse kisha mujt me listu ose me prioritizu, disa nga problemet janë njohja e diplomave të studentave që studiojnë në Kosovë, mosmarrja e licencave të punës, pastaj pagesa semestrale, kotat potencialisht ulta si dhe disa nga problematika tjera. Cilat nga këto probleme ja keni adresuar institucioneve të Kosovës dhe a ju kanë përkrahur për zgjidhjen e këtyre? Atëherë, siç e përmenda, njohja e diplomave është një problematikë mjaft e madhe, cila vlen të potencohet. Ne si Union e kena paraqit në Ministrinë të Integrimeve Evropiane, pastaj në një konvent studentore e cila është realizuar atje në Kosovë, si dhe në instanca më të lartë edhe në rektorat edhe me deputet instancat caktuar. Se përballojnë studentët faktin e mosnjohjes së diplomave? Atëherë, siç dihet, kjo është një problematikë mjaft e madhe, meqense atyre përveç në aspektin psikologjik që ju ndikon negativisht, atyre shpesh domethënë edhe ju pamundsohet që të punësohen në Luginën e Preshevës, të ndjekin për shembull universitete të Kosovës ku detyrohen pra të marrin për shembull qoftë në rrugë Mërgem, meqense kostoja e lartë është mjaft financiare të studiojnë për shembull qoftë në universitetet private ose në universitetet të Tiranës apo të ndryshme. Ndër tjerash fakt ka edhe probleme të tjera, cilat janë? Gjithashtu edhe vlen të potencohet çështja e mosnjohjes së licencave të punës, ku nga nëntor i vitit 2017 deri në mars të vitit 2018, studentave të Luginës i është pamundsuar që ata të marrin licencat e punës. Njëkohësisht na si Union jemi përpjek që të qëndrojmë atyre bashkë, të qëndrojmë atyre pranë edhe ti adresojmë këtë probleme. Kemi pas një takim me Ministrin e Integrimeve Evropiane, zonjën Durata Hoxha, në të cilën ja kena paraqit këtë problem, po ashtu edhe në rektorat, edhe në konventën studentore të cilën e përmenda. Problemi ka qenë që më herët, domethënë është mundësu me marrë licencën e punës studentat e mjekësisë me lejeqëndrim përkohshëm. Mirë po pastaj për shkak të mungesës së ndonjë specifikimi ligjor, atyre i është dhënë licenca punës vetëm nëse e kanë në shtetësi. Gjë e cila ka qenë e pamundur, edhe më ka rënë me qenë pranë atyre studentave, edhe me pa gjendjen e tyre ku shumica qoftë kanë humbur në vend pune cilën i është ofru, qoftë janë dëshpëru ose janë zhgënjur për këtë çështje, edhe mbas shumë insistimeve apo përpjekjeve konsistente kemi arrit deri në zgjidhje të përbashkët derisa të miratohet ligji i ri, pra është rikthyr prapë me lejeqëndrim të përkohshëm marrja e licencave. Po ashtu edhe një problematikë tjetër e cila ja vlen të përmendet është pagesa semestrale, në të cilën studentët e Luginës krahas atyre të Kosovës cilët e kanë falas vitin e parë e paguajnë semestrin, e cila është ndoshta një pagesë simbolike. Sa është çmimi? Çmimi është 25 euro për një semestër, domethënë viti 50 euro. Mirë po nuk ka të bëjë me pagesën, meqense është simbolike, mirë po mesazhi që përçohet mbrapa apo ajo ndjenja përkatësisë që jepet studentit të Luginës në qoftë se i hiqet kjo pagesë, kish me përçuar një mesazh bege të madh mbrapa. E kena adresuar domethënë siç e përmenda në instancat përkatëse, edhe kemi marrë fuqimisht mbështetjen e rektorit, po ashtu edhe Ministres Integrimeve edhe në konventën studentore cilën ne kemi paraqit. Vlen të përmendet edhe kotat potencialisht të ulta,
për studentat e Luginës. Më herët ka qenë pra deri në këtë vit, deri para takimit me rektorin, ka qenë që studentat e Luginës së bashku me shqiptarë, domethënë që janë të Maqedonisë, Shqipërisë, e kanë pas një kohë për bashkë. Pastaj, domethënë, mbrana aktiviteti akademik është ndo edhe domethënë e kanë një kohë të veçantë, gjë që rezulton për mirë me qenë se është rrit numri i kuotave. Deri më tash, a keni marrë ndonjë përgjigje për zgjidhjen e ndonjë prej këtyre problemeve? Atëherë realisht, siç e përmenda tek çështja e licencave, kemi arrit që bashkërisht domethënë me institucion përkatëse në koordinim me Parlamentin Studentor të zgjidhet kjo çështje pra me leje qëndrim të përkatshëm. Po nëse Union kemi vazhdu me bo përpjekje edhe në pika tjera, pra siç e përmenda edhe për aspektin e kuotave, edhe për pagesat semestrale, në të cilën mendoj që me një përpjekje edhe më tej të vazhdueshme të Unionit, të SLP-s, edhe me mbështetjet partive politike qoftë këtu në Lugin, qoftë atje, mendoj që do të arrihet edhe në zgjidhjet adekuate për këto çështje. Krahas brenda shumë probleme të cilat I hasin studentët, gjatë këtij viti keni realizuar edhe shumë aktivitete, cilat janë ato? Atëherë fokusi I organizatës në përgjithësi ato objektivat kryesore kanë qenë domethënë me ofru mbështetje apo zgjidhje studentave problemeve të cilët I hasin studentat atje. Po krahas kësaj kena realizuar aktivitete të cilët kanë pas karakter psikosocial, fillimisht në fakt realisht aktiviteti I parë ka qenë nota e filmit shqip, në të cilën është shfaq një film dhe pastaj fund është diskutuar rreth atij filmi. Ka pas domethënë pjesëmarrës, ka pas studenta, nxënësa, maturanta, ka pas përfaqësues partive politike që kanë qenë ftuar, drejtorat shkollave, pak a shumë kanë qenë përfshim gjithë Lugina Preshevës kanë qenë të ftuar, në të cilën mesazhi që është përçuar mbrapa ka qenë që me qëndru në unitet të përbashkët, pra gjithë për Luginën e Preshevës. Një aktivitet tjetër cilën ja kena bashkangjit me më pas ka qenë klubi I leximit, cilën mendoj se jo vetëm të studentat të Luginas, me qenë se na jena marrë specifikisht me ta, por mendoj si problematik çështja e leximit qëndron gjithku, domethënë nuk është vetëm në nivel lokal, por edhe global, të e pa dhe impaktin e teknologjisë e gjanave tjera, edhe kemi realizu disa takime, klubi I leximit vazhdon akoma dhe kemi dashur thjesht me kriju një logjik konsistente edhe një kulturë leximi për studentat e Luginës. Vlen të cekët po ashtu edhe disa seminare të cilët I kena realizu, fokusi jon ka qenë kryekëput tek studenta, mirë po kemi përcjell që me qenë se dhe profesioni pak ma ka përcaktu, me I ndihmu edhe maturantat në cilën ata problemet që ata I hasin, siç e dim botërisht njihet kjo çështja e orientimit në karrierë që është një problem mjaft I madh, edhe fillimisht e kemi realizu një hulumtim për të matë vetë-efikasitetin, pritshmërinë për karrierë, vetbesimin, për të pa përqindjen e atyre maturantave sa dëshirojnë me studiu, në cilat universitete dëshirojnë me studiu, edhe sa kanë vendosmëri ose sa e kanë nivelin e kënaqshmërisë me ato zgjedhjet të tyre që I kanë bo. Pastaj ka qenë pjesa e dytë ku prej universiteteve caktuara kemi marrë studenta, edhe për shembull diku 5-6 profesione, edhe masanej ata ja kanë prezantu pak a shumë për 3 vite ose 4 sa zgjasin modulet në nivel sipërfaqësor se çka përmbajnë. Për shembull, jo me ardhë psikologjia dhe me ndu që përpara ki klientin ose pacientin edhe kime nejt me to, kime diskutu edhe që kja është psikologjia. Përfundon, masane përpovin studentat edhe peshojnë që qoftë psikologjia, qoftë tekniku, qoftë në profesionit caktu, nuk qëndran që ashtu qysh është portretizu ose qysh e ka kriju një skem, dhe me thonë në kokën e ti, edhe masane rezulton kjo paknacia me vendin e punës,
pak kënaqësia me profesionin edhe nuk arrin rezultate të kënaqshme. Pas kësaj ja kena prezantu edhe rezultatet këtën maturantave edhe i na përpjek që mi qëndru maksimalisht deri në momentin që ata e përzgjedhin një profesion edhe vazhdojnë me qata. Pra jena përpjek që me dhon një kontribut modest në këtë aspekt, me qenë se e dim që çështja e arsimit është një çështje mjaft e ndjeshme, edhe që mjaft ka nevojë për punu me to, me sistemin arsimor, duke filluar domethënë me intervenim qoftë prej nivelit parashkollor, prej aty ku fillon bazamenti i zhvillimit të fëmijëve e më tutje. Këto ka qenë pak a shumë edhe aktivitetet cilët i kena realizu, edhe së fundmi kemi realizu edhe një shkollë verore që kena quajtur Lugina Summer School me temë apo e kena titullu si fenomeni modernitet. Cili ka qenë qëllimi këtij organizimi? Atëherë ky organizim, ky aktivitet është realizu nga ana tre unione, Unioni i Studentave të Luginës që studiojnë në Kosovë, Unioni i Studentave të Luginës që studiojnë në Shqipëri dhe atyre në Maqedoni. Pra ka qenë çështja që me i përfshi tre unionet edhe mi mbledh për 4 ditë studentat ndryshëm nga trojet e ndryshme shqiptare për me diskutu për fenomenin modernitet si siç dihet botërisht një fenomen i cili mjaft ka ndiku në transformimin e komplet mënyrës si që na mendojmë që shohim botën, ka transformu komplet botën për rreth, teknologjia, gjitha këto. E kena përfshi profesor ligjerus kanë qenë të Universitetit të Psikologjisë, Filozofisë, Shkencave Politike, pastaj edhe kemi pas punëtoria apo workshope që kanë qenë me karakter psikologjik, psikosocial, edhe mendoj që me qenë se kam qenë edhe një prej 2 koordinatorëve që kemi qenë në këtë shkollë verore, mendoj që ka qenë një hap vetëm nismëtar i cili ka me në shërby që me realizu edhe aktivitetet tjera të kësaj natyre, cilën gjithë pjesëmarrësit kanë qenë të kënaqur, edhe mbështetjen e kena pas prej 2 komunave, komunës Preshevës edhe Bujanocës, edhe me realizu diçka të përbashkët që i shërben shoqënisë, sidomos së rinisë në këtë epokën që përmendëm globalitetit, modernitetit, teknologjisë, të cilën begë na kanë transformuar mënyrën e mendimit. Pra brenda një viti në udhëheqjen tuaj si kryetari i Unionit keni realizuar shumë aktivitete dhe keni diskutuar mjaft për problemet e studentëve. Pse keni vendosur të rrihiqeni nga kjo udhëheqje? Atëherë, me qenë se për brenda një viti sa kemi pas mandat, nëse mund ta quaj, jemi mundu që të paktën ajo minimalja me arrit, me realizu do aktivitete ose me adresu do problematika cilët kanë me shërby studentit Luginas edhe kanë me shërby komplet shoqënisë. Arsyeja pse kam vendosur për me u tërheq, edhe pse kanë qenë një varg aktivitetet që i përmendëm, që kanë rezultuar mjaft suksesshme, ka qenë për arsye personale dhe profesionale, nëse mund ta quaj, edhe tash USLP do të vazhdoj me aktivitetet e saj me një staf të mrekullueshëm të cilën ka mbrapa, të cilët secili prej tyre, qoftë në aktivitetin e fundit që e kena realizu me shkollën verore, qoftë në gjitha aktivitetet tjera, e kanë ofru atë potencialin maksimal në mënyrë vullnetare për mi realizu qëto aktivitete. Gjë që shpresoj që ka me vazhdu më tutje dhe ka me pas suksese edhe të më tutjeshme. Çka pas largimit tuaj, cila është gjendja momentale e Unionit? Atëherë Unioni tash është përbën një kryesi e re, një udhëheqësi e re, në kryesi me Dafina Hysenin, të cilët do të vazhdojnë vetëm me programet që kena pas ose vetëm me planet që kena pas, edhe po besoj që ka me pas edhe suksese më të mëdha. Esenca ka qenë fillimisht që Unioni mu funksionalizu në mënyrë pak më strukturuar, edhe po besoj që
ka me dalë edhe ka me prit diçka më e mirë, edhe normalisht parimi jo ka qenë që me vazhdu në mënyrë konsistente drejt zgjidhjes së këtyre problemeve. Sa keni bashkëpunim me unionet e tjera shqiptare, sidomos se relacioni mes unioneve të Luginës, siç e dim që kemi 3 unione, ai i Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë? Ata realisht vetë se bashkëpunimi i fundit flet për këtë çështje mes këtyre 3 unioneve. Kemi bashkëpunim të mirë, kemi realizu përveç sa në shkullë dhe disa aktivitete bashkë. Kështu që mendoj se bashkëpunimi do të rritet edhe më tej, sidomos në kohën që jemi, mendoj që edhe i bëj thirrje, apel unioneve, përveç unioneve dhe partive politike, edhe studentave, maturanta që të mobilizohen gjithnjë edhe me bo aktivitete ose me u përpjek, me bo diçka në të mirë të kësaj shoqënie, edhe pse jo të paktën me provu, me kontribu diçka, edhe nëse nuk arrihet, për shembull mund dalë çështja e emigrimit ose këtë çështje, të paktën me provu që mi përgatitë qita të ri, qoftë me programe për orientim karrierë, qoftë me programe tjera, thjesht me provu mi përgatit për terrenin ndërkombëtar. Që përmendëm më herët, domethënë nuk është tash bota çaq rigjide, çaq e ngushtë, po gjithnjë kërkon aftësi të reja, fleksibilitet, edhe thjesht duhet me i dhonë të rive preshevar një përgatitje qoftë me trajnime, workshope, një përgatitje më të madhe, qoftë në aspektin e orientimit karrierë, po qoftë në aspektin e zhvillimit të personal të aftësive tyre apo diçka të ngjashme. Cili është mesazhi juaj për fond për studentët e Luginës? A janë të inkuadruar mjaftueshëm në unionet e tyre? Atëherë apelin që ja kisha bërë prapë është gjithë studentave që me u përfshi sa më shumë në aktivitetet që i realizojnë unionet, qoftë unioni i Kosovës, ai i Maqedonisë apo ai i Shqipërisë, përpos faktit që kena pas mjaftueshëm studentë që janë angazhuar qoftë me shkollën verore, qoftë me aktivitete të tjera, prapë mendoj që kena shumë më shumë potencial se sa atë që kena shfaq, edhe pse jo mu koordinu, edhe me arrit, edhe pse jo me arë me ide, me projekte të reja, domethënë patjetër me qenë kryesia e një unioni për me propozu diçka. Na thjesht si unioni i Kosovës kemi qenë të hapur për bashkëpunim, për ideja, për çfarë do studenti apo maturanti që vjen edhe dëshiron me i adresu ato. Kështu që ideja kryesore është që me qenë gjithë bashkum, edhe pse jo edhe me arritur suksese më të mëdha përpas asaj përvojës që e tregova më herët, modeste, që nuk është që kanë qenë ai fara arriti diçka ku me diçka, mirë po të paktën me u përpjek, edhe të paktën me qenë i motivuar, edhe me provu që me i motivu edhe tjerë. Faleminderit që gjetët kohë për intervistë. Faleminderit juve.